nevojshëm i nënshkrimeve për t'u aprovuar peticionin në kuvendin komunal të Mitrovicës së Veriut është 3640. Për të plotësuar këtë numër, janë parë shumë qytetarë serb të cilët kanë ardhur në mënyrë të organizuar me autobus e vetura në mënyrë që të votojnë dhe t'i mbledhin nënshkrimet e mjaftueshme për ta shkarkuar kryetarin i cili aktualisht pra është në detyrë Erden Atiç. Dalja e qytetarëve është vërtet e madhe dhe unë mendoj që ne sot do të arrim të mbledhim gjithsej 3640 nënshkrime sa është e nevojshme për ndërimin e kryetarit. Ndërsa supozoj se ky numër do të jetë edhe më i madh. Është me rëndësi të theksoj se kemi pasur obstruksione të mëdha që nga fillimi i procesit deri në ditën e sotme. Ligji është interpretuar në mënyra të ndryshme, por ja kemi arritur për faktin se njohim ligjin. Kemi qenë komgullës. Ka munguar mirë kuptimin nga ana e kryesuesit të kuvendit komunal të Mitrovicës Veriore. Odobrenje za korishtenje javne po. Ara 2-3 dite kam kërku edhe një leje me lejue. I kena leju e qëto para komune, që në kon pak edhe na me dit shka po bëhat me ta, se këta din edhe pak me më shefe, me mledhë në nënshkrime dhe mënyra ndryshme, po fillimi ke i farmë. Kalla vlaku ashtë të thojmë zi tash që ato një, 2-3 hinë. Po, i kena po dojnë vizje, ka nejt njerës të pak grupet organizume, po kemi edhe informata që këta që ka punojnë në struktura paralele, shëndësi, në arsim, këta janë detyrum. Detyrum janë me dalë, me votua për ndryshe, po jo nalën edhe pagat prej Republikës Serbisë, po si të shkon, na jemë këto për legje dhe rëndë. Peticioni me siguri do të kej kryer sepse flasim për një numër e 3.000 e disa votave, ajde afer 4.000. Por, mas peticionin në prit referendumi, kur është shumë e nevojshëm masum se 9.000 votat. Nuk jam i sigur që lista serbe e ka atë kredibilitet. Po, ajo e ka mundësi me mobilizu veç ata njerës që janë e lidhë me bugjetin e shtetit të Serbisë.